Kryetari Komisioni Qendror Zgjedhor Ilirian Celibashi nga Korça paralajmëroi kallëzime penale dhe sanksione ndaj komisionerëve, nëse faktohet se kanë tërësuar votën e 25 prillit gjatë numrimit. Jemi në proces të vlerësimit asaj çfarë ka ndodhur gjatë procesit të numrimit të fletëve të votimit. Në përfundim të këtij procesi, në rastet kur do të verifikohen shkelje të rënda të rregullave të procesit të numrimit të fletëve të votimit, natyrshëm që do ketë edhe sankcione të karakterit administrativ, por edhe kallëzime për ndjeke penale, kur këto shkelje dukshëm tregojnë qëllimin dhe interesin e numëruese për të deformuar rezultatin e votimit dhe të numërimit. Në prononcimin e dhënë për media, Celibashi vlerësoi nismën e opozitës për një reformë të re zgjedhore dhe shpreson që do të finalizohet shumë shpejt. Ka nevojë për të kryer një reformë zgjedhore, edhe ODIHR në rekomandimet e veta sugjeron për ndryshime të ligjit zgjedhor, por është e rëndësishme që ky proces të fillojë tani dhe është gjë e mirë që opozita e ka marrë këtë iniciativë dhe pozitive që partia qeverisë e ka mbështetur këtë iniciativë. Shpresojmë që procesi të finalizohet sa më shpejt jetë e mundur dhe të mos jemi në pozitë ditën e herëve të shkuara kur reformat zgjedhore kanë përfunduar vetëm 4, 5, 6 apo qoftë edhe një vit përpara datës së zgjedhjeve. Diskutimin për reformën territoriale, Celibashi tha se ju duhet lënë politikanëve, ndërsa shtoi se ajo ndikon edhe tek reforma zgjedhore. Reforma territoriale është një çështje që ju përket partive politike, KQZ nuk ka zë në këtë proces, ka mendime të ndryshme në lidhje me atë se si do duhet të jetë organizuar harta administrative, por le t'ja lëm partive politike dhe qeverisë për të diskutuar për këtë çështje, por sikur se thash, meqense kjo lidhet me reformën zgjedhore, sa më shpejt të përfundoj ky proces, aq më mirë është, sepse ka ndikim dhe ka lidhje me reformën zgjedhore.